duhet kemi zero taksa për librin, zero taks për leximin. Në thelpsa e vështirë është bëhet kjo. Domethënë të ndihmohet librit sa më shumë nga ana institucionale e pushtetit, e Ministrisë së Financave, ndoshta e Ministrisë së Kulturës, sa e mundshme është kjo. Qasja drejt leximit lidhet thjesht me taksimin e librit. Okay. Edhe ta kthesh çështjen e leximit thjesht në një çështje ekonomike që lidhet ngushtësisht me atë, po themi, aspektin monetar kryesisht të shtëpive të botuesve, besoj se do të ishte një gabim i rënd politik. Për të bërë zinxhirin e leximit vërtet të qëndrueshëm, nismat janë të shumta dhe mbi të gjitha është ajo që thash, aksesueshmëria ndaj librit. Dhe aksesueshmëria nuk lidhet thjesht me taksimin që të ulet nga 6 në 0. Nuk ka munguar kjo për të krijuar në të gjithë botën, për të krijuar trendin në ulje të leximit, sidomos të librit fizik. E në Shqipëri, patjetër, duhet bëjmë akoma më shumë për të krijuar një habitat ku libri të lexohet edhe në aspektin digital. Sepse sot në gjithë botën, të gjithë të rinjt lexojnë në iPad-in e tyre, në kompjuterin e tyre, në Kindle-in e tyre, dhe ne duhet i krijojmë këtë lloj habitati edhe të rinjve tan dhe patjetër që edhe trendi i leximit edhe sondazhet do të mund të jenë edhe më të qarta. Por kjo nuk e ka gjetur dot ende as bashkëbisedimin e duhur me botuesit, të cilët nuk ndjehen gati për të përballur me rreziqet e botës digjitale. Po ndërkohë dhe ne nga ana tjetër nuk kemi dashur që ta sforcojmë, sepse nëse në Shqipëri do të vazhdojmë dhe do të ushqejmë gjithmonë më tepër faktin e të pasurit librin fizik, mund të jemi në vetvete, mund të jemi një histori suksese. Kështu që jemi duke i ruajtur disi ekuilibrat. Por mendoj që gjëja më e rëndësishme që duhet bërë dhe besoj se me këtë nisëm do të arrim ta finalizojmë mirë pjesa e qasjes së librit në të gjithë territorin e Shqipërisë dhe në të gjitha hallkat ku ka mundësi, në biblioteka lagje, në bibliotekën e shkollës, të qytetit, në qendrat komunitare. Besoj se kjo në vetvete do të jetë ajo e cila do të japi impaktin e mirë dhe thjesht dhe jo vetëm tek botuesit, por kjo ajo që për ne është e rëndësishme lexuesit.